Gjergj, ju keni maru Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1980. Po, po. Në vitin 1988 jeni arratis nga Shqipëria familjarisht. Po. Jetoni në Stamford, Stamford. Connecticut. Yes. Dhe Po. keni një galeri arti që e kam pa vetë, kam Po. qenë vetë në atë galeri, Po, po. dhe studion e keni shtëpi një studio shumë të madhe. Ë, në GR është G Art Gallery 10 1086 Long Ridge Road in Në Stamford. Stamford, po. Po. Tashi shkurtimisht, le të fillojmë me të parën. Ju marut Institutin e Lartë të Arteve. Si erdhët në Institutin e Lartë të Arteve nga Shkodra? Si gjithmonë ajo a, procesi i Institutit të Arteve ka qenë një konkurs mm Mhm. -hmm. Ose si filloi Rigoroz. piktura ke ju? qysh fëmijë, qysh mm Mhm. moshën 5-6 vjeçare mundem me thonë, e kam e kam thënë edhe herë tjera, është ekspozita e parë e jemja në kopsht në vitin, ko mund të kem qenë 6 vjeç. Gjithmonë kur vishim, kur fillohet e viti i ri në kopsht, Mhm. thoshin çka keni bën gjatë verës. Pa. Edhe se harroj kur, po ata bën do çadra e din Shirokën, se Shirokën. Shirok shkoshim me në plazh, se ajo ishte koha atëhershme. Edhe ishin mundësitë e asaj kohet. Edhe i bën ato na çadrat e kuqe dhe njerëzit tanë me rroba bëjnë të kuqe, ku di unë i bani përshtypje asaj Po. edukatore se bile ka qenë vajza, ajo ka qenë tezja e shokut tim që edhe u bë piktor më vonë. Edhe i morën i vunë në bulevard Pjaci, kena thonë, mm Mhm. në fund të kinema Veroria. Ato dy vëllezërit e mi janë më të mëdhenj, Leka dhe Viktori, kishin pa, u, vizatimet e vllajt. Mm -hmm. Edhe morën e maj, kam e, krejt vivid, se ka qenë diçka s'mon që më bani përshtypje. Aha. Morën me vetëm, ishte më i vogël, mund kem sa 6 vjeç, 7 vjeç. Edhe k- ajo ka pas një prag përpara. Edhe hyp atë i pragu kur edhe pava vizatimin, s'mon, duke mundem të thonë ekspozita e parë. E Ekspozita. para s'mon gjë që ka qenë publike e vume nga diçka që kam bën unë. Pastaj në Shkodër maru shkollën e mesme, Në Shkodër kam bën gjimnazin. gjimnazin. Gjimnazin, ish, kam bën 8 vjet shkollë muzikët. 8 vjet shkollë muzike. Kam ra violinës, Wow. Ti je artist shumë profesional. Ja, duket ta kupton ato gjitha bashkë lidhen. Pa. duket. Por nuk ishe i prem për violin. Baba më shumë të kenë edhe ai e, a, baba ka shkruar tekstin e Leborës. Aha. Edhe këto Po, kompozitorë. sqaroj çik këtë, se Po. kjo është shumë interesante. A, ajo është herët vitit 46, Po. nëse e kam Si ka pas Shpesh emrin baba? Zef Pali. Zef Pali.